Allahu Akbar. Besimtarët musliman festojnë sot Kurban Bajramin. Shumë prej tyre që në mëngjes herët në Tiranë u mblodhën në sheshin Skënderbej për të falur namazin. Kryetari I komunitetit musliman të Shqipërisë Bujar Spahiu ndau mesazhin për të qenë më të njerëzishëm me njëri tjetrin dhe për të qëndruar larg tundimeve. Ai pati edhe një thirrje për të rinjt. Mos ikni nga vendi. Projektoni të ardhmen këtu, në vendin tuaj. Koha dhe rrethanat në të cilat jetojmë kanë bërë që shumë njerëz të orientohen drejt individualizmit. Të shpëtojmë këtij kurthi të kohës. Të bëhemi altruist. Besimtari duhet të jetë I tillë. Të mos humbasim vlerat e larta të humanitetit. Kurban Bajrami është një nga festat më të rëndësishme për besimtarët musliman. Si simbol ka prerjen e kurbanit dhe shpërndarjen e mishit tek njerëzit në nevojë. Festa që nis me faljen herët në xhami, përfundon me vizita tek të afërmit dhe miqt. Lajmi më I shpejt në celularin tënd.